Kancelari gjerman Olaf Scholz tha të mërkurën se shpresonte për një marrëveshje në samitin e Bashkimit Evropian të kësaj jave për ndarjen e tre posteve kryesore drejtuese të bllokut. Tre grupet kryesore politike të Parlamentit Evropian u vetuan që konservatoria gjermane Ursula von der Leyen të marrë mandat të dytë si presidente e Komisionit Evropian, ndërsa ish-kryeministri socialist i Portugalis Antonio Costa të marrë drejtimin e Këshillit Evropian. Forumi ku përfaqësohen 27 vendet anëtare. Ai do të pasonte Charles Michelin në kryesimin e samiteve të BE-s. Kryeministre estonisë Kaja Kallas, një mbështetëse e vendosur e Ukrainës, do të ishte kryediplomatja e re e Bashkimit Evropian në vend të Josep Borrellit nëse merr mbështetjen e liderëve evropian, ndërsa von der Leyen do të duhet të përballet me një votim të fshehtë në Parlamentin Evropian që të konfirmohet edhe për 5 vite në postin që mban. Ka këndvështrimi im, këto propozime janë një formacion i mirë për një të ardhme të mirë evropiane, tha Scholz përpara deputetëve në Berlin. Ne nuk mund të përballojmë një ngërç në këto kohë të vështira. Qytetarët tha nuk presin debat për punë të shpejtë në institucionet evropiane, shtoi ai. Ne kemi nevojë për më shumë unitet, kështu që është mirë që ka një shumicë të qartë për partitë konstruktive dhe pro-europiane në Parlamentin Evropian. Ndaj un pres që Komisioni i ardhshëm të mbështetet pikërisht në një shumicë të tillë në Parlamentin Evropian, u shpreh Scholz. Përqendrimi i tij bie ndesh me atë të kryeministres italiane të ekstremit të djathtë, Giorgia Meloni. Ajo u shpreh zemëruar për përjashtimin e saj nga negociatat për postet kryesore të BE-s, duke thënë se marrëveshja duket se ignoronte dëshirat e votuesve të zgjedhjeve europiane që u mbajtën në fillim të këtij muaji, të cilët dhanë një mbështetje të fortë për partitë të djathta.